Bashkimi Evropian jep grante të shumta edhe për shoqërinë civile, por për të përfituar ato duhet që projektet të cilat adresohen në mekanizmat përkatës të jenë në përputhje me kriteret dhe standardet. Jo të gjitha organizatat jo qeveritare i kanë kapacitetet për të bërë projekte ashtu si duhet. Për këtë arsye është edhe projekti që vjen në ndihmë jep një asistencë teknike. Ne do të flasim në vazhdim për këtë temë, për shoqërinë civile dhe mënyrën se si përfitojnë ata grante. Kemi ftuar në studio Ardita Meta Dika, e cila është përfaqësuese e projektit Taxo për Kosovë. Mirëmëngjes, mirë se erdhën në studio. Mirëmëngjes. Projekti Taxo është një projekt i asistencës teknike për shoqërinë civile që nga gushti 2009 që po funksionon dhe po vazhdon me tutje deri tani. Nëse më bëjmë një bilanc të shkurtër se ku keni rritur. Projekti ka filluar si thot në vitin 2009 dhe si hapi parë i projektit që është ndërmarrë është realizimi i ulëmtim për matjen e nevojave të shoqërisë civile në Kosovë. Ky projekt është projekt si i tillë rajonal dhe zhvillohet paralelisht në të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe Turqi. Rezultatet e ulëmtimit që kemi realizuar në fillim të projektit kanë identifikuar disa fusha duke filluar nga korniza ligjore apo një ambienti funksional si parakusht apo si sigurisë për funksionim të mirëfillt të shoqërisë civile sipas standardeve sa më të larta, duke vazhduar edhe duke bërë një analizë të kapaciteteve të brendshme të sektorit të shoqërisë civile në Kosovë. Rezultatet kanë treguar se një prej mangësive apo pikave të dobta është pikërisht kapacitetet e dobta të shoqërisë civile në Kosovë për absorbimin e fondeve të BE-s, duke pas parasysh se kjo është një procedurë jashtëzakonisht teknike, është një procedurë e vështirë dhe kërkon ekspertizë të caktuar që të absorbohen të grante dhe të punohet në bazë të rregullave të Komisionit Evropian, gjithmonë duke ofruar shërbime kualitative apo duke bërë një punë kualitative gjatë implementimit të këtyre projekteve. Në projekti i ka fokusuar aktivitetet të saj pikërisht në bazë të identifikimit të këtyre nevojave dhe një pjesë të madhe të punës është fokusuar në ofrimin e aktiviteteve të ndryshme për ndërtimin e kapaciteteve, duke filluar nga sesionet informative, duke vazhduar në trajnime të ndryshme, duke përdorur edhe mekanizmat elektronik të mësimit në bazë nëpërmes internetit dhe konsulencë të drejtë për drejtë për organizatat cilat aplikojnë për këto grante. Projekti jonë prej fillimit të implementimit kemi mbështet një raund të thirrjeve nga instrumenti IPA, që është për mekanizëm për shoqërinë civile, në cilin janë të përfshira 3 thirrje të ndryshme dhe një raund të mbështetjes e kemi ofruar për mekanizmin e demokracisë dhe drejtave të njerëzit. Ky është një mekanizëm nacional, jo rajonal. Sidomos për mekanizmin nacional që është instrumenti për demokraci të drejtave të njerëzit, kemi arrit një rezultat të prekshëm, duke filluar nga numri i aplikacioneve të cilat i kanë plotësuar kushtet administrative, i cili është trefishuar në krahasim me thirrjet e kaluara dhe duke vazhduar në absorbimin e më shumë se 99% të fondeve që kanë qenë në dispozicion për këtë raund të thirrjeve. Nëse flasim me statistika, këtë vit janë lansuar projektet e IDHR-s të vitit 2009-2010 në janar të këtij viti dhe ka 7 projekte të cilat implementojnë më shumë se 7 organizata, sepse kemi raste kur ato implementojnë me partner dhe vlera e projekteve është pothuajse dyfish nga thirrja e kaluar. Kjo me qëllim që të sigurohet një qëndrueshmëri e aktivitetit dhe me qëllim që të sigurohet një ndikim apo një impakt si e quajmë ne në punën që bëjnë organizatat e shoqërisë civile. Si përcaktohen prioritetet, si përcaktohen fushat, do të mbështetesh me shumë interes për të aplikuar, fushat për cilat do të financohen
apo fusha të cilat duhet mbështeten, si instrumenti i pasi, instrumenti i demokracisë për drejtat e njeriut, janë të bazuara në strategjitë dhe në dokumentet planifikuese. Strategjia e instrumentit e IDHR është strategji 5 vjeçare dhe ajo revidohet çdo 5 vjet. Në brenda kësaj strategjie shtetet në nivel nacional mund të bëjnë disa ndryshime të vogla, mirë po si koncept është jashtëzakonisht i gjerë dhe ka mjaft hapësirë që të kemi propozime nga organizatat e shoqërisë civile dhe kjo ndihmon shumë organizatat që të fokusojnë projektet e tyre dhe njëkohësisht i kontribuojnë qëndrueshmërisë së tyre, të dinë se cilët janë donatorët e mundshëm, cilët janë mekanizmat të cilat do të mbështesin aktivitetet e tyre në formë të qëndrueshme. Ne kemi disa shoqata që janë shumë aktive, i shohim në ekranet televizive vazhdimisht në konferenca shtypin aktivitetet ndryshme që japin mendimet e tyre për temat ndjeshme. Ndërkohë kemi shumicën e shoqatave që nuk i shohim ne që bëjnë diçka, ndoshta ato veprojnë, por janë më pak të dukshme në opinionin publik. Pra ka një disbalans në këtë mes, si e shpjegoni këtë? Po pikërisht imazhi i sektorit shoqërisë civile në publik ka qenë një prej komponenteve e cila është studiuar me hulumtimin që kemi realizuar, mirë po edhe me aktivitetet që jemi në proces të implementimit. Në sytë e publikut, qytetarëve, puna në sektorin e shoqërisë civile shihet si një mundësi për të përfituar, të keni një pagesë të mirë dhe jo si mekanizëm apo organizatë që punojnë drejt për drejt në dobi të interesit të tyre. Kjo për arsye se ekziston një mungesë informacioni në rast parë të qytetarët në lidhje me rolin e shoqërisë civile, në lidhje me mandatin e shoqërisë civile dhe pse ekziston ky sektor, domethënë pse ekziston sektori i shoqërisë civile, pse duhet të jetë i fortë, pse duhet të jetë i qëndrueshëm, si kontribon demokracisë në një vendi. Në rast të dytë është shumë saktë sepse nëse analizojmë sektorin e shoqërisë civile në Kosovë, kemi më shumë se 5000 organizata që janë të regjistruara në mënyrë ligjore. Mirë po kemi një përqindje shumë të vogël të cilat janë aktive dhe janë të qëndrueshme si organizata. Domethënë, kur e them qëndrueshme, mendoj edhe qëndrueshmërinë financiare, por edhe qëndrueshmërinë institucionale dhe ofrimin e shërbimeve apo punës shumë kualitative. Dhe kemi një